Unë nuk kam nërmendi. Edi Rama thot se ua ka lënë në dorë shqiptarve të vendosin me vot, ditën kur do të largohet nga qeverisja, ndërsa kërkon mbështetje për Partinë Socialiste në zgjedhjet vendore të 14 majt. Sigurisht që do vi dhe dita ime për të larguar, por ajo dit do të vi kur ne të vendosim bashkarisht, ata nuk vendosin dot atë dit. Nga Belçi e Cëriku, që ishin dalesat e para të turit në qarkun e Elbasanit këtë të hënë, kërkoj vazhdimësi në qeverisjen vendore, ndërsa akuzoi rivalët. Nuk kanë bërë asgjë në të shkuarën, madje kanë bërë më shumë dëm se sa punë dhe mbi të gjitha vinë jo për të bërë më shumë punë, po për të marrë peng bashkit ku të munden dhe për t'i kthyer në kështjellat luftës politike me qeverinë. Nuk munguan as premtime për investime të reja në qarkun e Elbasanit. Bukuritë mahnitshme, potenciali mahnitshëm që mbesoni vetëm sa kemi filluar të vëmë punë. Dua dhe do bëjmë çmos me Arifin që Belçi të bëhet një shembull i ndërmarrjes së re bujqësore. Në mbjelljen e pemëve në Belç, krye socialisti kishte pranë një vajzë të kthyer nga Gjermania, përmes së cilës përcolli një mesazh. Atje diell jo, kafe për qef jo, shpin tate jo, ndërkohë që këtu juve me kursimet atjeshme mund të bëni një investim të vogël për të bërë një bujtin edhe fitoni më shumë se sa dje. Apo jo?